Për përgatitjen e kësaj recete, na duhet një pako me petë të gatshme, na duhet 1 litër qumësht, vaj ulliri, 200 gram gjiz, krip, 2 kokra vezë dhe një pluhur përpjekje. Gjë e parë që do bëjmë, në një tas do thyem 2 kokra të vezës. Dhe fillojmë që t'i përzijem. Ndërkohë do shtojmë edhe gjizën. Mund ta bëni me djathë nëse nuk i ndodhet gjizë, mund ta bëni me dy lukos, me çfarë të dëshironi ju. Mund edhe mos t'i jitni fare, nuk është problem. Por mua më pëlqen t'i jeth edhe pak gjizë ose në një nga këto produktet e tjera. Do shtojmë kripën. Dhe më pas do shtojmë edhe qumshtin. Mbushjen mund ta bëni në fakt me çfarë të dëshironi, po qumësht do gjithsesi kjo recetë. Është një recetë shumë e shpejtë, shumë e thjeshtë. E keni gati në vetëm pak minuta. Është një zgjidhje ideale, sidomos për fëmijët kur nuk keni të ati gatuani. Apo qoftë edhe për një vakt të shpejtë. Jedhim edhe pluhurin për pjekje dhe e trazojmë dhe po. Pluhur për pjekje ose pak sot buke që ndihmon që të kulloj më shpejt. Do t'i jedhim edhe 2-3 lukë vaj ulliri. Dhe masër në kemi gati. Hapi radhës. Në marim pako në petëve. Edhe do të presi në këtë lojë mënyre. Si puna e jufkave. Të presim vetët e ollë. Kjo quhet ndryshe edhe byrek jufka në tigan. Do t'i pjekim në tigan. Sa më tolla t'i prisni, aq më mirë është. Pasi kemi mbaruar me prerjen e petëve, do t'i bëjmë në këtë mënyrë që të hapen petët. Ja, shifni, ngele këshu fije tolla, ndaj quhen e hapen mirë. Pasi sa më mirë të hapen, aq më mirë kullojnë. Dhe tani gjithë petët do t'i fusim për masa e përgatitur. Do t'i jedhim këtu. Duke jedhur petët, duke i lagur. Pasi kemi lagur mirë të gjitha, të masë do t'a pjekim pak e nga pak në tiganë. Ndezim vatra.
do Eden Park vai o Lírio. Da doida minha peça na massa. Onde está esse? Já está pequeno. Në tre pjesë. E përhapi mirë me lungë. Dhe do presim derisa masa të piqet. Ndërkohë që piqet, do t'i ulim pak temperaturën, pasi nuk duam që ta djegim. Edhe do t'i vëmë edhe kapak. Kapakun ja vendosim në mënyrë që të ruaj atë nxehtësinë dhe të pishet sa më kollaj. Që mos të na digjet. Ka ardhur momenti që ne ta kthejmë nga ana tjetër. Vetëm sa të bëjmë me shumë kujdes, duke hedhur në kapak në këtë lloj mënyre. Edhe më pas, me kujdes, ja kështu. Do t'i ulim sërish pak plaka. Dhe do presim që të pishet nga krau tjetër. Kontrollojmë nëse ka kulluar dhe është pjekur edhe nga poshtë. Dhe e kemi gati. Tashmë ka ardhur momenti që ta kalojmë në pjatë. Dhe do bëjmë të njëjtën gjë edhe me pjesën tjetër. Momenti që të pjekim edhe pjesën e fundit. Dhe edhim të gjithë masën. Dhe e përhapim mirë. Në fillimin ngrem pak temperatura, edhe pastaj kur fillon e pishet nga pak, fillon edhe ja ulje. Dhe bëjmë të një të një, i vem ka paku, edhe presim të pishet. E kontrollojmë nëse është pjekur. Është pjekur. Ka kulluar mjaftueshëm. Do fikim patra. Edhe do ta kalojmë për ta servirur në pjata tjetër. Janë bërë të mrekullueshme. Ka një aromë fantastike. Unë me zi po presë të ftohem pak edhe t'i shijoj.